Ostina këngën e parë ku e ke regjistruar ti vlla, ke bashkëpunuar me ndonjë nga këta të mëdhenj? Të stes, të Jazz Studio. Te kush? Jazz Studio. Kush e ka? O vlla, flasim 97 8-ën o vlla. S'te kanë më. Ose kanë ndru emër. Angela, Po, do vi tani kalosh është ato juaja. patatina. Po, Është bosh. Merë qatë, Është bosh, qatë. Jas, Aty e kam regjistruar këngën e parë. Po si quhet personi që e ka, artisti apo s- S'ka qenë artist, ka qenë kështu kompani. Jazz, Jazz Studio ka pas. Jazz, si e ka tani Jazz, thët? Larg. Tani është këtë aja, po atëherë ka qenë Të dy aja, po. Aty atëherë ka qenë akademia. Sipër cornerit ka qenë. A, po e di, janë bërë edhe dublime, Po, aty ka se di historinë, unë se kam arritur. Atëherë kam lindur, po që. Dor Gjoni ka qenë në pult. Do të çka incizu këngën e parë. Kemi marrë shtëpinë e parë atë Rifest. Kush ka qenë e para që të ka ndezur, që të ka nxjerrë në treg kështu mirë? Po, Këto Kjo ditë janë kënga kanë shumë- e dytë më mungon shumë të ka korta janë titullu. kanë, dyqysh. Po para se me në Gjermani ka qenë. Po, si ka qenë më kujta? Më mungon titullori. Si Më mungon. Pse e mendon këtë? Po ti edhe. sa më duhet sa më mungon? Dashuria jote më mungon. Që ka e bukur. Shumë e dashur ti më mungon. Ka qenë para Lady Lady? Kjo është para se me në Gjermani, më kjo është 99.